Nuk jam edhe krejt akord me Florian Liber, i cili është vërtet një njohës i mirë austriak dhe një njohës i çështjeve, mirë po nuk jam krejt akord për shkak se duhet përzgjedhur rrugën me të cilën mund të punosh me Serbi. Në këtë moment, investimi në kapacitetet ekonomike, për mendimin tim, është një element me të cilin mund të ndërlidhe Serbia shumë mirë me rrjetet europiane. Prandaj, është një pra çështje rrugë është. Nëse gjithmonë bëjmë vetëm presion, ose nëse bëjmë presion ndaj Serbisë, atëherë Serbia mund të thotë në një moment, ok, po e marrë një rrugë tjetër dhe po shkoj me vendet e BRICS, po bën do një loj asociacione, apo këtë tjë. Ju kujtohet, pra, shikues, po mendoj, me siguri që dikur Miloševiqi fliste se do të bëjmë një federat me Rusinë, Bielorusinë e tjere tjetë. Nërsa, tani në Serbi, akoma eksiston një element shumë rëndësishëm pro-Rus, pro-Kinez e tjere tjetë. Pavarësisht që vendet përëndimore janë investitorët më të mdhenjë në këtë vend. Pra ndaj, nuk jam krejt dakord kur thuhet që në këtë mënyrë vetëm po ndihmohet Serbia. Po, Serbia po ndihmohet, ose Vučići po ndihmohet në këtë moment. Mirë po, për të realizuar edhe disa qëllimet e tjera. Në ratë pa reforma të jetë domosdoshme, demokratizimi i venit, liria e medjes, e tjere tjere, pra duhet të futesh në dialog me Vučićin dhe të bësh këtë. Natyrisht që Gjermania në asnjë mënyrë, dhe Bashkimi Evropian në asnjë mënyrë nuk kanë hequr dorë nga respektimi i vlerave demokratike, nga marrëveshja me Kosovën, nga normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Prandaj, po them, Florian Biber me siguri që është një njohës shumë i mirë i çështjeve, mirë po duhet shikuar edhe pak shumë lëshmërinë e problematikës që ekziston në këto raporte. A mos ekziston edhe rreziku, Bahri, që gjithmonë kur bëhet fjalë për Serbinë, për shkak të mënyrës se si e ka zhvilluar politikën e jashtme presidenti Vučić, të gjithë duhet të jenë shumë delikat me qasjen ndaj tyre, edhe duke bërë kompromis me vlerat e demokracisë, siç nënvizon Florian Biber në mesazhin e tij? Kompromis me vlerat demokratike, çfarë do thotë kjo, Franko? Problemi është që në momentin kur Gjermanisë dhe vendeve të tjera perëndimore ju dash gazi, për shembull, nga ndonjë vend shumë problematik i për shembull themi Arabia Saudite ose ndonjë vend tjetër, Katare etj etj, u harruan disa gjëra dhe filloi zbatimi i disa marrëveshjeve ad hoc shumë shpejt për shkak se erdhi problemi me Rusinë. Nëse flasim për respektimin e vlerave demokratike, çfarë vlera demokratike pati Rusia deri dje që tani ndryshoi dhe po shkëputen raportet ekonomike? Çfarë vlerash demokratike respektohen në Kinë? Prandaj, po them, çështja e vlerave demokratike dhe interesave ekonomike janë dy çështje të cilat natyrisht që ndërlidhen mes vete. Mirë po, unë mendoj se përmes një konglomerati të masave që duhet dërmarë me njërën dhe më palën tjetër, mund të bëhen presione për respektimin edhe të vlerave demokratike. Vetëm masat ndëshkuese me siguri që nuk funksionojnë.